thot një proverb I vjetër latin, "Mbaje rregullën, e rregulla do të mbajë ty." Është shumë interesante të shohim mençurinë e këtij proverbi, por edhe më interesante është të shohim se një fjalë të tillë e gjejmë edhe në leximin e parë sot, kur thot, "Nëse do të mbash urdhrimet, edhe ato të ruajnë." Urdhrimet janë si ato roja e jetës së njerëzit, e ruajnë njerëzin që të mos e shkojë në jetën dëm. Duken fjalë të dala modet, në fakt kështu, shpesh shihen dhe urdhrimet si të dalë modet, por nuk është e vërtetë, sepse ato e ruajnë jetën e njerëzit. Se ligjet e Zotit janë të rëndësishme, sot na e përforcon psalmisti kur thot lum njeriu me sjellje të pastër, që ecën në ligjin e Zotit. Por më shumë e përforcon vetë Krishti kur thot: "Mos t'ju shkoj ndërmend se erdha ta shlyej ligjin ose profetet, jo, se erdha ta shlyej, por ta përkryej. Për të vërtet po ju them, derisa të jetë qielli e toka, asnjë germ dhe asnjë presje nuk do të hiqet ligjit, por do të zbatohen të gjitha." E kisha kur flet për rregullore e ligjit e dim shumë mirë se shpesh herë përfundon tjetër të gjykuar si një plakë e vjetër që nuk e kupton se bota ka ndryshuar. Sidomos kur përmenden 10 urdhërimet. Por 10 urdhërimet të gjitha rregullore që mëson kisha nuk duhet shihen si fryti ndonjë manuali të ftoft morali. Ato janë si fryti një zemër të dashur, të hyjit që e ka zbrazat në kishin e ti. Ky hyj ka dëmshëri të madhe për krijesat e veta. Për shembull, ndodh shpesh një adoleshente shef si armik prindin e vet kur ky e mulon me porosi, me këshilla, me urdhra. E kur bëhet prind vet, atëherë kupton se është pikërisht dashuria ajo që nuk të lën rahat, nuk të lejon që të mos japësh këshilla, që të mos japësh urdhra për fëmijën tënd të cilin e don më shumë se veten. E kështu hyjin e don të gjithve, me një dashuri të pamas. Si veten e mund të themi më shumë se veten, sepse ka dhuruar vetveten në kryq për secilin prej nesh. Për ta kuptuar më mirë mençurinë që kanë 10 urdhërimet, mund t'i shohim edhe në një formë tjetër, në formën e një kufiri. Ato janë kufiri që ti nuk duhet ta kapërcesh për të mos e shkatërruar jetën tënde. Por Jezusi, duke thënë erdha ta përkryej ligjin, na mëson se nuk mjafton që të mos shkosh tek kufiri, që të mos e kapërcesh atë. E rëndësishme është që të rrish edhe larg kufirit. Thoshte San Francesco I Salesit: "Mos shko deri tek kufiri, sepse ka shumë mundësi se do ta kapërcesh atë." E pikërisht në këtë dritë duhet të shohim fjalët e Jezusit sot, si ato fjalë që dëshirojnë të na mbajnë larg kufirit e të na përsosin dashurinë që ta kuptojmë më mirë pastaj edhe urtinë që kanë vetvete 10 urdhërimet. Por para se të vazhdojmë, le të shohim pak më nga afër atë fjali shumë me peshë të Jezusit kur thotë erdha ta përkryej ligjin. A nuk thoshte psalmisti siç e pam se ligji I Zotit është I mrekullueshëm? Pse Jezusi thotë pra se erdha ta përkryej atë? Ajo fjale Jezusit atë ditë në mal duhet kënë provoku një farë rebelimi jo të vogël të këtë dëgjuesit e vetë. Ka diçka që duhet shpjeguar shumë bukur, të cilën Jezusi e thot me një formë vërtet të fort. Kur Jezusi thot, keni dëgjuar se u që thënë të vjetërve, e kishte fjalen për ligjin e Zotit, pra dhënë e etërve në përmjet Mojsiut. Por duke shtu fjalët e unë po ju them, Jezusi duket sikur po e shtyn veten pak si tepër në ujra të thella, sepse në veshtë një hebreu besimtar këto fjalë mahen si një herezi, si një blasfemi, sepse në këtë mënyrë Jezusi po vihej në të njëjtin rang me hyjin, I cili kishte dhënë ato ligje, e tani Jezusi thot, e unë po ju them. Pra, hyji ka folë, por jam edhe unë që po flasë. E në vërteta në fakt është se njëjti hyji që ka folë në atë kohë, e që po flet edhe tani në sytë e tyre. Në një mënyrë shumë mallështore, Jezusi flet këtu për hyjnin e vet. Tani ti shohim pak më nga afër këto fjalë të Jezusit, të cilat dëshirojnë, siç thamë, të na çojnë më thellë në dashuri, jo thjesht na pengojnë të shkojmë tek kufiri, por të rrim shumë larg kufirit, se është rreziku real që ta kapërcejmë atë. Thot Jezusi, keni dëgjuar se u që thënë të vjetërve mos vrit, kush vret do të jetë përgjegjës para gjyqit. E unë po ju them, kushdo që zemrohet kundër vllajt të vet do të jetë përgjegjës para gjyqit. Nuk mjafton thjesht të ruhemi nga vrasja, por nevojitet të ruhemi edhe nga urrëtia. E ku e dim ne se duke ushqyer urrëtitë vazhdueshme për dikan një ditë dhe nuk do të përfundojmë në vrasje? E prandaj Jezusi e shet nevojshme të zbresë deri edhe në detaje shumë të imta kur thot, e kush ti thot vllajt të vet budall, do të jetë përgjegjës para sinedrit. Kush ti thot I marr, do të përgjigjet në zjarrin e ferrit. Ta mërmenje se nga njëherë budall I marë I themi edhe vetës, ose shokve I themi si me shaka.
Por kujdes sepse kur I themi me të vërtet, këto fjalë të Jezusit nuk bin poshtë. Duhet me dojë mos t'i kërkojmë të falur atyre që ja kemi thënë këto fjalë, sepse janë fjalë shumë të mëlla, të cilat nganjëherë e shtyjnë personin në mërzi e në shqetësim shumë të thella. Por përtej kësaj, jemi ne, ato që ne nuk e kemi kuptuar fjalën e Jezusit që thotë mos gjykoni, mos pretendoni se e njihni tjetrin. Kur dëshirojmë ta lëndojmë, pra kur dëshirojmë ta fyjmë dikan, duhet ta rikuperojmë gabimin e bërë. Kjo është fjala e Jezusit, nuk është fjala e askujt tjetër. Është ai që mund të vihet në të njëjtin rang me hyjin. E prandaj thot, nëse e sjell dhuratën tënde për ta kushtuar në altar dhe aty të bie në mend se yt vlla ka diçka kundër teje, lëre dhuratën tënde aty për altarit, shko pajtohu më parë me vllain tënde, pastaj eje e kushtojë dhuratën tënde. Pastaj thot, keni dëgjuar se që thënë mos të kurorën, e unë po ju them, kushdo që me dëshirim e shikon një grua në zemrën e vetë ka bërë frikshti me të. Jo thjesht të mos bësh mëkatin e kurorëshkeljes, por edhe atë të lakmimit me vullnet të plotë. E për të arritur këtë duhet të pyesësh veten se sa i kujdesshëm jenë bisedat që ban me tjertë, në vendet ku i kalon orë të lira, se si i përzjell programet televizive, çfarë shikon, çfarë lexon. Mos ju afro kufirit, sepse ka shumë mundësi se atë kufi një ditë do ta kapërcesh. Prandaj t'i afrohemi Jezusit, i cili me plot dashuri dëshirën të na mësoj të përsosemi edhe në këtë drejtim. Jezusi pastaj flet qartë edhe për betimin. Shumë justifikime ka edhe në këtë pikë, por Jezusi na mëson kështu. Unë po ju them, asesi mos u betoni, fjala juaj të jetë, po, po, jo, jo. Mu personalisht gjithmonë më ka ndihmu kjo fjale Jezusit që të mos jepen pas vesit të përbetimit. As më tepër kur Jezusi shton me njëherë pas edhe fjalë vërtet shumë të forta, do më thanë se që duhet në bëjnë të mendojmë, çka do që është më tepër se kaq, vjen nga qoftë largu. Pra është djallëja e që të shtynë nga njëherë edhe të betohesh tepër kolaj. Ndryshe janë ato betimet që bëhen si që zakoni nga njëherë për të betuar në mikryq, për të shmangur nga trajese a gjerat tila ose shpifje. Por ndryshe është e betohemi kështu, krejt kolaj, të përmendim emrin e Zotit krejt kolaj. Një urat e vjetër shqiptare mëson me shumërti kështu. Kur në fjali sigur t'je, skepse me bamun be. Fjallën tane e zanë gjithë besë, sepse e dinë se s'ke nga tres. Pra banu njeri i besueshëm, ma forë se sa të thush fjallët mlaja për të ngjallë besim. Është njeri u ai që ngjallë besim, figura jote, personi jetë. Ta ndjekim Jezusin, i cili dëshirën të na përsos në dashuri. E shohim se sa të bukur a dalin pastaj fjalët e Shën Palit që thot në leximin e dytë vëllezër, ne shpallim dijen në mes të përsosurve, atë që hyi e kishte paracaktuar para shekujve për lumturinë tonë. Urdhërimet janë për lumturinë tonë. E gjithashtu edhe këto fjalë të Jezusit që dëshirojnë të na mësojnë të shkojmë më thellë në dashuri janë për lumturinë tonë.